që gap u më me reu dhe nuk fa këtë ramë në bagës jam ma mu me leu benz u kamion e i dis kene kuvën të atë dhe kështë qëllin qërë isha shatër benz bëj panorama a i datë të dreku në amdare ramë isha shatër benz e në panorama sa kësare vloku rasë kare lamë në brimi vrën kontrak se më zem në zgusin që hujo Para më zës, jes gjef kara pëtë janë nëm jes nujnë pëz më janë nëmë zja logika a urtë më në hasta të tuj në avë në lu re plësor masa më jasek në komit se kërmi like në urëcjumë Sangal giden ashkaron vor me aja standard sovish so fair Kare vorak jankum e sallel mi kish lavë Sniz lava asta qka me na gjeres po meres